ka qenë deri këtu me lutës dhe me mbalt e gjitha kjo. Do më thënë nga fillimi derës atje, gjitha kjo ka qenë plot, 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 deri tash në fund atje që fillon mali dhe. Se kam pritur shumë këtë iniciativë dhe është diçka shumë e madhe. Unë biles personalisht kur e pash është diçka që nuk më merrte mendje asnjëherë. Atëre jemi këtu te bunker. Është supermarrja e parë që organizohet nga disa të rinj të qytetit Tiranës. Kjo ka qenë bunkeri i ndërtuar në kohën e Verodës. Për qëllime katrori gjithë po themi gjith. Sipërfaqe e këtij bunkeri. Ta përfytyrojmë si një vend ku do prodhohet art. Kjo është më e rëndësishme për ne. Në Bologna, edhe në fakt atje kishte shumë vende underground, nuk po them në përmasa kaq të mëdha sa kjo, por që sinqerisht sa herë shkoj në vende të tjera thoj sikur kjo të ishte në Shqipëri, sikur kjo të ishte në Shqipëri. Unë vetë jam studente dizajni dhe së bashku me një grup planifikuesish dhe kryesisht arkitektësh, do mundojmë që ta risjellim prapë në jetë këtë, domethënë që të jetë prapë funksionale. Mua më duket një gjë shumë e madhe, po që do ta bëjmë normalisht, është e jona, është jemi student gjithë, jemi diçka, është pjesa arti, është pjesa më e bukur. Mendoj që Tirana se ka kalu akoma periudhën e underground, shpresoj që të jetë kjo mundësia. Studoj informatikën, më pëlqen arti i regjizurës, i muzikës, pikturës, fotos, edhe është ajo një objekt interesi për mua. Disa herë që kaloj, imagjinoj se ç'do bëhet. Studio, they were working on this song. So I said, "All right. I really feel this song, so I really want to do this song." So right now, it's happening live and direct for you. So listen to the lyrics right now. Are you ready? Well, the girl them say, them love this style me a bring. Them check for me flow and the lyrics me a fling. Every day, every night, I meet them a ding. Me fly to them place if I have wings. Yell I say, Saji, Saji, keep the link. Yo, Mr. Wap, say she want face, so me a thing.